Sapo ka dal nga shtypi dhe është të hedhur në qarkullim në mriri i, i gazetës mati për muajnë qërë shorë 2021 me botu e si intelektualin Matjan që malcenaj. Gazeta hapet me thënjë e akademikut shqiptarë e gjepqosja, treva e matit është nga më të hershme të shqiptarizmës, ndërsa në balin i lije të vend shkrimit homash për gazetarin i mirë njohur, Hymer Minxozi që unda nga jeta më dyqërë shorë 2021. Më në brendësi e gazetës ledzuesi të të gjej shkrimet të tjera nga aktualiteti si investimet për gjithësi e kohës dhe të të rim njërzor shkruar nga Qemal Cenaj, pse kryesoj pësëja në matë shkruar nga doktor Nikol Bushi, apo shkrimin e hamdy sukës për profesore Fioral Batsakoni nga fshati bazimatit që u pranua antare jashtë me Akademisë Shkencave të Shqipërisë. Ndërsa shëqata e burimeve natyrore të bujqësis dhe turismit viva sil një panoram të asaj se që ndodhi me kërkesat nda i Ministrisë të Kulturës për shpaljen qytez monument kulturet të qytezës e varoshit me kalane stelushit. Një kënd vështrim bi zjedit parlamentaret të 25 prilit dhe të gjeni në shkrymin me titull në kërkim të një metafore të asaj që pëndodh nga lintit a dota, Një titër tematik të mpretë shëqërore, Sjell Gjok Dabaj, këtë radhë në këtë numër të rritë të gazetës mati, a i parashikon se malkimi i ledzimit do të bjerë kopshëm bi gjithë njerëzimit. Hasan Pasha këtë herë si gazetarë Sjell për gazetën mati rëfimin tronditës të gazetarit Bardok Lala për zjedhjet e 26 majt 1996. Një shkrim refleksion bi fenomenin Vjosa Osmani për politikën shqiptare shkruar nga Isuf Qipi do të gjeni në faqen nën të gazetës Mati. Gjemal Meta, luftotari i liris dhe kuadri dhe votë shumë një tjetër shkrim kjo mash në një qindë vjetorin e lindjes të ti, shkruar nga Sefer Duka, ledzuj si do të gjej në gazetën Mati të muaj qershor dhe shkrimit të tjera nga Luan Stafasani dhe Sedin Demiri, Mati këtë herë vjen me një hapësirë të zgjeruar të krijimtarisë letrare, me së cilës gjejmë të prezantuar nga poetët Hamdi Suka dhe Basir Bushkashi, librat e rinj të autorëve Matian, përkatësisht Lule Shqipërie të autorit Xavid Gasa dhe Malli i Brigjeve të autorit Gzim Buna. Gazeta mbyllet me cicerimat e para letrare të klasës së 4 të shkollës nëntëvjeçare 31 Korriku Burrel. Në këtë numër të ri të gazetës mati gjendë dhe mjaft shkrymet të tjera interesante që presin lidzuesin të ishfletoj.